Our verb of the day is zgjohem, which means to wake up. We will conjugate it in the present and future tense, as well as give some examples how to use it in sentences. Let's get started. In the present tense, I wake up. Unë zgjohem, I wake up. Ti zgjohesh, you wake up. Ai ajo zgjohet, he or she wakes up. Ne zgjohemi, we wake up. Ju zgjoheni, you wake up. Ata or ato zgjohen, they wake up. For example, unë zgjohem herët çdo mëngjes. I wake up early every morning. Unë zgjohem herët çdo mëngjes. Ti zgjohesh vonë të dielave. You wake up late on Sundays. Ti zgjohesh vonë të dielave. Ne zgjohemi në orën 7. We wake up at 7. Ne zgjohemi në orën 7. In the future tense, I will wake up. Unë do të zgjohem. I will wake up. Ti do të zgjohesh. You will wake up. Ai ajo do të zgjohet. He, she will wake up. Ne do të zgjohemi. We will wake up. Ju do të zgjoheni. You will wake up. Ata ato do të zgjohen. They will wake up. For example, nesër do të zgjohem më herët. Tomorrow I will wake up earlier. Nesër do të zgjohem më herët. Ata do të zgjohen herët për të udhëtuar. They will wake up early to travel. Ata do të zgjohen herët për të udhëtuar. Ne do të zgjohemi me muzikë. We will wake up with music. Ne do të zgjohemi me muzikë. A practice paragraph using the verb in both tenses. Zakonisht, unë zgjohem në orën 6 dhe pi një kafe të ngrohtë. Usually I wake up at 6 and have a hot coffee. Ti zgjohesh pak më vonë dhe fillon ditën me një libër. You wake up a bit later and start your day with a book. Ne zgjohemi çdo ditë plot energji. We wake up full of energy every day. Nesër do të zgjohem edhe më herët për të bërë sport dhe ti do të zgjohesh për të më shoqëruar. Tomorrow I will wake up even earlier to do sports and you will wake up to accompany me. Të gjithë do të zgjohen për një ditë të re plot mundësi. All will wake up for a new day full of opportunities. One more time, only in Albanian. Zakonisht, unë zgjohem në orën 6 dhe pi një kafe të ngrohtë. Ti zgjohesh pak më vonë dhe fillon ditën me një libër. Ne zgjohemi çdo ditë plot energji. Nesër do të zgjohem edhe më herët për të bërë sport dhe ti do të zgjohesh për të më shoqëruar. Të gjithë do të zgjohen për një ditë të re plot mundësi. A vocabulary list from today's examples. Herët, early, herët. Von, late, von. Udhëtoj, I travel, udhëtoj. Plot, full, plot. Shoqëroj, I accompany, shoqëroj. Mundësi, opportunity, mundësi. And that's how we conjugate the verb zgjohem in both the present and future tenses. If you're serious about becoming fluent in Albanian, send me an email at shqipify@gmail.com, which you can find in the description below. And I will see you in the next video.